Ka shkaktuar sot incidente e pretendimi një përmbaru e si privat se po ekzekuton vendimin gjysor për një shtëpit e lënzi garanci në një bank. Gjare e këndodur në zonën e kodrës djelit. Familjarët ka rezistuar duke deklaruar se qështja ende në gjykim dhe si pas tyre vetëm një piesë e kësa i shpje është lënë në kolateral për një kredit të marë. Familjarët kanë denoncuar në komisariat nëmër një dy punonjës të policisë, Mario Manushaj dhe Ervi Sarapit, e cilët si tyre kanë nështruar presion dhe evokatit familjes dhe kanë drituar armën dhe i Për më ata kanë okuzuar për mbaruesin se i ka kërkuar 150.000 euro pronarve për të mos kryer e ekzekutimin e vendimit, si pas pronarve që është i ashtë në gjykim dhe ende nuk ka përfunduar.